Ndarja nga jeta e ish-ministrit të mbrojtjes Luan Hajdar Aga la dhimbje tek familjarët e tij, bashkëshortja dhe fëmijët. Në omazhe ku dha lam të mira e fundit, politikan, bashkëpunëtor, u përlotën teksa kujtuan vitet e punës, misin dhe ndan publikisht atë që i quajtën vlerë të tij, tolerancën për të zgjidhur konflikte. Presidenti Meta vlerësoi për kushtimin në punë. Kreu i shtetit ka bashkëpunuar me Hajdar Agën në nisjen e karrierës së tij politike. Gjithmonë për mua do të mbetet i gjallë, i këndshëm, i njëri i përkushtuar për të përmbushur përgjegjësitë e tij. Kryeministri Rama nderoi profesorin e njohur dhe ndër kontribusit e rëndësishëm të Partisë Socialiste, ndërsa në emër të kabinetit të tij, ngushëllimit të familjes, i shprehu ministri e mbrojtjes Olta Gjaçka. Hajdar Agën do ta kujtojmë të gjithë si bashkë themelues dhe zëvendës kryetar të Partisë Socialiste në kohët më të vështira. Deputetët demokratë gjithashtu zhvilluan homazhe, ndërsa kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi u përlot teksa kujtoi vitet e bashkëpunimit. Për të, Hajdar Aga solli ndryshimin e Partisë Socialiste. Dhe kam takuar Luanin, kam qenë fëmijë faktikisht. Dhe jeta në fakt është shumë e padrejtë, solli një ndryshim dhe mbi të gjitha përveç se ndryshimit brenda Partisë Socialiste, në atë kohë solli edhe një mentalitet të ri. Të tjerë politikanë dhe bashkëpunëtorë më të afërt të sfidave të partisë dhe ndryshimeve social-ekonomike të vendit e kujtuan edhe me shumë nostalgji Hajdar Agën. Pandeli Majko ishte kryeministër në kohën kur Hajdar Aga mbante postin e ministrit të mbrojtjes në vitin 1998. Dhe kur ishim në momentet më kritike, më delikate, më që unë ngreja zërin edhe për arsye të situatës, ishte njeriu që na qetësonte. Do rregullohet, do zgjidhet, do bëhet. Ky është Luani. Luani ka cilësi të rralla si njeri në radh të parë, do gjithçka të zgjidhet me kompromis edhe me mirësi. Kontributet të vëra, të cilat të mbetet parë. Sajmir Tahiri u rikthye në kuvend, këtë herë për të ngushëlluar familjen Hajdar Aga. Kontributi Hajdar Agës në fushën akademike dhe në atë politike ka qenë i rëndësishëm edhe jashtë kufive administrative të Shqipërisë. Kryetari i BDI-s në Maqedoni Aliami i tij tha se Hajdar Aga ka qenë një mbështetje e madhe për shqiptarët e Maqedonisë. Që on krahnesh, ka qenë afërnesh, na ka ndihmuar me të gjitha mundësitë që ai ka patur aso kohë. Omazhet u mbajtën në ambientet e kuvendit aty ku Hajdar Aga dha kontributin e tij në vitin 1992 si deputet i Partisë Socialiste. Ai u nda nga jeta në moshën 70 vjeçare, pasi 3 muaj më parë pësoi hemorragji cerebrale të rëndë dhe pavarësisht trajtimit nuk arriti të jetonte. Luan Hajdar Aga prehet në varrezat e Sharrës në Tiranë.